dashur ndjekës të portalit Almak Press, vazhdojmë me emisionet e radhës në Muhabete Kulture. Sot me mu është doktori i letërsisë shqipe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, zotri Ejup Ajdini. Zotri Ejup Ajdini, mirë se më erdhe. Mirë se u gjetëm. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për kohën që ndatë për të bërë një bisedë të ndjerë, do kisha thënë, mbi uh, letrat shqipe, mbi letërsinë shqipe dhe mbi rrugëtimin tonë si komb shqiptar këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pasi ju jeni memoria e gjallë e evoluimit shkencor, do kisha thënë, të kombit shqiptar në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju vini nga fshati Shipkovicë. Po. Keni doktoruar në Universitetin e Tiranës. Ma shpjegoni, jo shkurtimisht, por do kisha thënë, ma shpjegoni me pak fjalë këtë rrugëtimin tuaj i cili është plot vlera. Rrugëtimi i njeriut nuk dihet nga vjen dhe nga shkon. Asnjëherë nuk mund ta paramendojsh prej më herët se ç'do të bëhen. Dëshirat ekzistojnë të ndryshme. Por unë kam tentu që fakultetin në Prishtinë ta ndërpres në gjysëm për t'u ba mësues më shpejt për ekzistencë. Edhe kaluam deri në doktoraturë në Tiranë. Gjatë asaj periudhe pata një temë shumë interesante, ekskomunikimi kulturor dhe letrar te shqiptarët e Maqedonisë. Që puenta kryesore e studimit ishin të zbulohen, të ndriçohen fenomenet të cilat kishte insistu pushteti me dekada për shkatërrimin e kulturës shqiptare. Kishte përdorur lloj-lloj metodash deri te bile asgjësimi i asaj që kishte ekzistuar. Për se gjatë periudhës së luftës e platforma e Partisë Komuniste të asaj kohe kishte qëndruar me një parolë kinse të drejtë se të gjithë popujt do të vendosin për fatin e tyre. Një lloj vetëvendosje. Vetëvendosje. Mirëpo, mbas 48-ës, kjo ndryshoi. Dhe ajo afërsia e Shqipërisë me të Jugosllavisë u prish në 48-ën dhe u bën u bën një kufi i çeliktë dhe kështu ne mbetëm disi në mjerim. Ky lene që mbetëm ne të ndarë nga trungu amë, por aty edhe filluan sanksionet për çdo hap që bënin intelektualët shqiptarë. Ata, siç ndodhi rasti shumë i dhimbshëm, ndoshta më i dhimbshmi në historinë e shkrimtarëve botërorë me Sadudin Gjurën, i cili u dënua aq rëndë, pse në çdo seancë gjyqësore ai edhe thoshte ne do të luftojmë për të gjitha trojet etnike shqiptare që na i ka falë Zoti. Ne nuk kërkojmë të hujën, pa asnjë farë frige, çfarë guximi, çfarë gjatë leximit, se kom punu edhe një libër për 300 faqe për Sadudin Gjurën, që kom gjetë materiale. Pastaj, Voka nuk përmendej, Josif Bageri nuk përmendej, Myfit Ymeri nuk përmendej, pastaj studimet tjera që Menada, që është një kulturë ilire pastër, e cila mbas disa vitesh u gjet edhe një në Prizren. E të gjitha këto probleme unë i përmblodha në studimin tim dhe bam një ndriçim. Ndoshta edhe shumë gjëra kanë mbetur pa pa u sqaruar. Po ky rrugëtim ishte i burgoste njerëzit, veçanërisht njerëzit e pendës. Njerëzit e pendës ishin të Po ato kanë paraqit rrezik potencial. Për rreziku, këtu e shifshin atë se ai nuk nuk mbytte njerëzit punëtorë, bujqe se i duhen ato për prodhime, për sende. Po kjo ishte qëllimi. Dhe mos him në aspektin historik, se shumë figura politike, shoqërore, intelektuale, janë zhdukur gjatë gjithë këtyre periudhave, mirëpo, ajo periudha katërvjeçare, që ne i themi, i kemi thënë Shqipëria e madhe, ajo bëri një punë të jashtëzakonshme këtu. Bile, bile, unë dhe gjatë mbrojtjes së dizertacionit kom pas problem. Se për ne ai lloj fashizmi ishte dobiprurës në një farë forme. Për ne ishte ishte rilindje. Po. Se erdhën me qindra e qindra mësues nga Shqipëria. Ajo periudhë... Në kohën e Ernest Koliqit. Po, Ernest Koliqi, për, për ne Ernest Koliqi duhet t'i ngrehet përmendore jashtëzakonshme. Se pruni dhe ato që krijuan edhe frymën kombëtare, edhe këtë këtë gjeneratë që përmenda me Sadudin Gjurën, që u banë disa shkolla, ato u frymëzuan nga ata. Pastaj do shkolla në Prizren, edhe u, u krijua ajo botëkuptimi i rilindjes kombëtare, ajo fryma kombëtare për një shtet të përbashkët, një gjuhë të përbashkët, një kulturë të përbashkët, e pastaj tjetër ishin forcat e huaja që na banë në këtë gjendje me konferencën e Londrës e tjera kështu. Prandaj, kjo kulturë depërtoi thellë te mësuesit tanë. Dhe mësuesit janë heroj të heshtur për mua. Ata krijuan, dhanë gjithçka prej vetvetes, e qatë gjendje, e qatë rroga të vogla, me, mirëpo puna ka qenë e tyre e madhe. Misioni ka qenë shumë, shumë fisnik. Misioni ka qenë i shkëlqyeshëm. Edhe kanë ardhur deri që ne të krijojmë një universitet, siç është Universiteti i Tetovës. Këtu do ju ndërpres pak. Po. Këtu do ju ndërpres për të pasi që më ezauruat pikën e dytë që dosha të të, të lidhem me punën e, e dizertacionit tuaj, pra traditën kulturore dhe letërsinë e ekskomunikuar, të cilët ju shumë mirë e, e shpjeguat. Ju keni qenë pjesë e Universitetit të Tetovës që nga koha ilegale. Për fat keq ne shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, gjithsesi që jetojmë në Maqedoninë e Veriut, kemi qenë çdo herë ose siç është ajo shprehja e famshme kur Beogradi dëshironte të provonte diçka mbi shqiptarët, provat e para i bënte tek shqiptarët e Maqedonisë. Ashtu. Ë neve kemi pas një universitet fillimisht që nga politikanët e asaj kohe u quajtur foshnjë e vdekur, ndërsa sot unë aty ligjëroj si student i dalë nga ai universitet, si, si magjistër i atij universiteti. Ndërsa ju jeni memoria e atij universiteti që nga fillimi i tij. Na e tregoni uh, një rrugëtim të shkurt uh, në disa faza të atij universiteti, si u zhvillua, si u ngrit dhe ku kemi mbri sot dhe realisht a e kemi përmbush idenë fillestare të krijimit të universitetit dhe a i, a i kemi arrit pritshmëritë tona si, si komb shqiptar në këtë kontekst. Që për fitore më e madhe deri më sot për këto 35 viteve të demokracisë është ky universitet. Fitore më të madhe nuk kemi arritur. Janë bërë përpjekje edhe në fusha të tjera, mirëpo ajo është shtylla që ne është një diell që ngroh këtë territor. Na ngroh të gjithëve. Të gjithëve. Kjo. Mirëpo, formimi, e dim të gjithë, i rrugëtimi i këtij universiteti plot lakadredha, plot probleme. Kemi qenë edhe në ngjarjet në Reçicë, kur u vra Abdul Selam Emini. Ka mund çdo njërin të kap aty, kemi pa, e kemi pa me sy tonë. Më kujtohet, unë kam qenë mbi pullas, mbi atë plloçën e vogël aty. E, pastaj është ndoshta universiteti i vetëm në botë që ka ardhë me, me gjakderdhje. Nuk ka kriju me kushte e standarde të nivelit shtetëror, kulturor, evropian, që ta kishim punën shumë më lehtë. Se do të kishte probleme, ajo është ditur, se vin një periudhë, vin një sen, dhe ne nuk kemi edhe një shoqni aq e moderuar, dhe t'i kuptojmë hallet, se në çfarë gjendje ndodheshte universiteti në ato periudha të caktuara, ka ndodhur hi njëri ka dera, del tjetri ka dritaret, kemi pas këto probleme, mirëpo falë Zotit, të dekadën e fundit, mos edhe ma shumë se një dekadë, aty a stabilizu ma gjendja, ka marrë kahen e vet, partitë politike nuk shtrinë shumë hundë, me ndonjë sistem të vogël, por ajo ka autonominë, ma krijon dita më ditë, krijon autonominë. Ka determinu rrugën e vet shkencore. Edhe ka hecën drejt rrugëtimit të vet shkencor, akademik dhe kombëtar në, në përgjithësi. Se si fillimet e para, kur është mbajtur në takimi i parë intelektualëve, kjo ka rrjedh nga Bashkësia Kulturore Shqiptare. Në krye ka qenë Abdullah Mehmeti, që fatkeqësisht sot është në një gjendje jo të mirë shëndetësore, dhe kemi u thy dera e komunës. Aty kom qenë, dhe hymë brenda, se nuk në, po, policia gjithandej, kuptoheshte, dhe u mbajt ai kuvend, ai takim në, dhe e bom në krye, aty u caktu Fadil Sulejmanin, i ndjeri që tani është me meritat e veta të, të, të jashtëzakonshme, dhe gjithë ai proces shumë i vështirë. I vështirë veçanërisht me pushtetin. Kishte edhe me njerëzit tonë që mendime të ndryshme se nuk bëhet universiteti, nuk bëhet se universiteti punë e madhe. Skepticizmi i madh. Po, mirëpo çdo gjë bëhet nëse ajo që buron nga populli dhe nga gjaku i popullit e do të bëhet dhe do të mbijetojë. Tjera gjana mund të ndryshojnë, po. por ajo nuk nuk ndalet. Përveç shkrimeve tuaja, Keni kontribuar edhe si themelues i shoqatës si klubi i shkrimtarëve ONU. Çfarë ju shtyn? Ideja është ku e merrni gjithë këtë energji për të çu përpara procese se unë vetë kam qenë pjesë e disa proceseve dhe e di se ajo janë shumë sfilitëse. Sidomos kur duhet të bashkosh disa koka intelektuale, të cilët ndonjëherë edhe mbizotron egoja, edhe lufta e egove bëhet e pashmangshme. Si keni arritur që menaxhoni dhe dhe të jeni pjesë e këtyre proceseve? Se kërkon një vetësakrifikim, një vetëmohim, do kisha thënë kështu. Që ne jemi gjeneratë që jemi edukuar në këtë frymë. Dhe gjithmonë kemi menduar se vetëm me ngritjen e kulturës do të ecim përpara. Ashtu na ka mësuar edhe Naimi i madh. Një popull pa zhvillim kulturor, sado që të mbrijë ekonomi, ai mund të bëhet pasiv, ai mund të bëhet i dhënë mbas drogës, mbas alkoholit, mbas qejfet të shfrenuara, mbas gjithçka mund të ndodhe. Po pa zhvillimin kulturor nuk ke komb, nuk ke shoqëri. Dhe ne duke ditur këto edhe sakrificat, po u qysh si nxanës, kam qenë themeltar i shoqërisë kulturore Rexhep Voka, që na ndiqte policia. Na thirrte nëpër zyrat e biseda informative të famshme informative, ku qysh, mandej disa parola i vinte dikush tjetër na hudhshin neve, tjera e tjera. Pastaj formova edhe një shoqatë tjetër, Menada, Art Menada, që ajo është si, si firmë imja, që me atë kam organizuar takimet poetike në Sharrë 7 vjet, po për fat të keq këtë vit nuk na ka përkrahur Ministria e Kulturës, pse nuk e di, dhe që të na dhe të na ndihmojë më tepër se viti i tetë, ne vetëm para pa asgjë, që më vjen keq se ne jemi të lidhur me këto fenomene të kulturës, kurse për rasti me ONU-min, u mblodhëm disa shokë kështu, me Daim Iljazin e të tjerë kështu, dhe ishte një shoqëri tjetër në klubi 94, po kishte heshtur. Kishin kalu 17 vite asnjë aktivitet, asnjë lëvizje, asnjë rrësilleshim mandej dhe bile bile fillun edhe të tallen me ne. Se ja, që ku mbetën këto. Edhe murëm një iniciativë dhe për fat të mirë apo për fat të lodhshëm, caktuan mu kryetar i parë i asaj shoqate dhe me shumë vështirësi e kemi pasur regjistrimin. Shumë dokumente, shumë gjëra, ndiqeshte andej këndej. Derisa arritëm, po edhe pa mjetet, me, me, me mjete vetanake, prej xhepit. Si zakonisht ashtu u bëshin fillim. Që ashtu u bëshin të punë, dhe tani mirë, e bamë një statut vetëm me dy vjet. Se 4 vjet birokratizohet njeriu. Kudo që të jetë, edhe në pushtet, edhe kudo, ai mandej bën lëshon rranjët edhe vështirë lëvizin, është probleme, a me dy vjet, s'ka çka bën shumë dhe do të vrapuje të, të mbetet pak si nishan. Një lloj testamenti. Një testament të lanë punën e vete dhe, dhe kjo pati sukses. Interesant, se kaluan 10 vite edhe nuk patëm ndonjë problem kështu madh. Herë kemi pas, po kemi bën mbi 100 aktivitete, ma shumë se 100, të natyrave të ndryshme. Kemi fillu me kujtojmë yjet letrarë, me shkrimtarët, artistët tanë të cilët nuk janë ma në këtë botë. Kemi ba akademi përkujtimore, në çdo muj, në çdo dy muj, i kemi përfshi të gjithë. Pastaj kemi bë për festat e nëntorit, festat të tjera, revistën kemi botu, ende jemi në botim e sipër Plejada. Pastaj kemi botu libra, falë Ministrisë të Kulturës, se ju e dini në atë periudhë, u ngrit pak ai Se u ngrit ai kuota e, e parave që se e di pak më herët 2-3% ishte puna jonë, ishte e tmerrshme. Ne asnjëherë s'e mbrrijshna përpara 25 përqindshin. Prandaj zoti, kë. Zoti Ejup, përveç punës që keni bë, përveç angazhimit tuaj kombëtar, ju jeni edhe një ndër krijimtarët më të arrirë të trojeve tona. Shquheni për librat poetik si Një verë fola me hënën, Misteret e shpirtit dhe tashmë libri i fundit i juaj Simfoni Vjeshte. Çfarë vendi zë poezia juaj në opusin e juaj të krijimtarisë, të jetës tuaj artistike, akademike? Ndonjëherë a ka vuajtur kjo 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 degë e jetës, nëse mund kështu të shprehem, kjo pjesë e jetës tuaj, shkaku i angazhimeve tuaja në gjithë këto procese të cilët i përmendëm. Apo kanë qenë një lloj frymëzimi të cilët e kanë e kanë ushqyer njëra tjetrën. Për fat të keq, poezinë time e kam penguar vetë me aktivitete të shumta, e veçanërisht me studimet. Se ma shumë vepra shkencore kam, mbi 18, dhe dy kam vepra publicistike, dhe janë gjashtë vepra kështu poetike. Dhe kjo ana shkencore ma ka marrë kohën e kësaj, të them drejtën, mastaj, pastaj edhe në Gjatë krijimit tim, fillimet e para nuk m'i botoshin si student. Ishte, kishim atë ndjenjën e patriotizmit, patjetër ta shtij në një varg. Unë e pa mendu shumë se... Pasojat që bie. Pasojat, ose se nuk ta pranoj, edhe nuk m'i pranoj, nuk m'i botosh. Dhe rastësisht, i kishim ba ni përmbledhje poetike, po ndeti me vjet, me vite, edhe U çel pak, mas 91-shit. Edhe një tre muj ditë vin qytet prej katundit, shkoj te ndjeri Abdelaziz Islami, t'i shofe. Vjen të randë, merr, që sot t'i çoj, nesër t'i çoj, pas nesër. Një lloj hezitimi. Edhe hezitim kishëm, edhe një ditë vendosa. Dal te dera, Thash xha Abdelazizi, unë kam ba një krijim para demokracisë, po ato ishin vështirë, me më se m'i kanë botu pak flaka e vllaznimit të. Po që ishin me tema më të buta, si mërgimtari, si do tregime, bredharaku. Mirëpo, thash, të më, të mos më bësh qejf. Tha jo, tha edhe me deshta unë nuk bëj. Se nuk bëjmë qejf, tha me artin, tha. Se të lamë në rrugë, tha. Eh, faleminderit. Unë me mendjen time mendova, që se i kam tre poezi të mira, më thot, do vazhdoj. Më thot, asnjë, e ndali, që aty merr fund. Mirëpo, shumë preciz, shumë burra të mençur dhe të dashur dhe atdhetar dhe krijues dhe me filozofi kombëtare të thellë, i kishte lexu se ishte edhe pak i smur prej sheqerit, synin e kishte të lidhur, po punëtor. Për në tre ditë të dëvish, të marrësh, e ka shkrujt krejt problemet, sendet, gjënat, ku mungon ça Analizën e Analizën, krejt, edhe aty më thotë se Të 30 poezi ishin 24 të shkëlqyeshme, një 10-15 shumë të mira, një 5-6 duhet ose t'i përmirësosh ose t'i hekësh. Mu më, m'u duk se m'u çel bota. Se shumë... E kam përjetu këtë. E, kjo ishte ato fillimet, fillimet e para. E tani, arritura, simbas këtyne kritikëve që kanë bënë, se kam pas vështrime të mira, tash ndoshta s'u besoj shumë se ndonjëni edhe për hatër, ndonjëherë edhe janë subjektive. Po, janë subjektive, po kam botuar Misteret e Shpirtit, para 12 vitesh, haikun. Haiku mm. është një formë e poezisë e veçantë, që e krijojnë vetëm populli japonez. Edhe ajo ka strikte i ka vargjet. Vetëm me tre vargje bëhet, vargu i parë është me pesë rrokje, i dyti me shtatë, i treti me pesë. Nuk ju pengova në sqarimin e haikut, që besoj se është shumë temë interesante për lexuesit tonë dhe është një lloj poezie që nuk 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 lexohet këtu te ne, nuk shijohet sa duhet. Unë kam pas rastin si student i dizajnit dhe pas studimeve të punoj një disa ilustrime për haikun japonez. Janë janë poezi të rralla me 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 domethënie shumë të thellë dhe ë desha vetëm ndërlidhem që është një prej një prej poe, stilit të poezive që më më shumë t'i adhuroj. E faleminderit, por unë rastësisht unë 10 vjet jam marrë me këtë. Se duhet çdo do poezi përmbledhje në shqip, po do nga japonishtja edhe nga turqishtja, që Nazim Hikmetin aty e kom pa, që më ka lënë shumë përshtypje, se s'kom pas shumë botëkuptim për botën turke, apo. Po. Kom qenë i varfër këtë drejtim, po ato më, më ringjallën. Edhe për japonishtën, letërsinë japoneze nuk kishim ditur shumë. Kur i shoh këto e haikut, unë nuk i kapshëm fillim. Kom 10 vite jam marrë me këtë, dhe më lindi mu kjo. Më lindi si, si dëshirë. Edhe Një natë, më erdhën ide, edhe po i shkruaj. Edhe u banë nja 20 haika kështu. E me këtë bisedoj unë, se janë dilemat më dhaja. Duhet ta njohë dikush lëndën. Bisedova me Ali Aliun, ishte në te Shtuli, punonim bashkë atë ligjëronim, thash profesor kështu, se me përvojë. Thash, lexoj këtu, ne sipas teorisë, poema është me qindra e mija vargje. A këtu thot, haiku është një poemë më vete. Kjo logjikë, thash. E, tha, kjo është kështu. Tha si dielli, kur del në maje të kodrës dhe e kapën këtë dunjan. Përsëri, dhe praktikisht është e vështirë, dhe, dhe thuhet që vështirë të bëhet edhe kritika për haikun. Se japonezët para një viteve kanë shkruar. Dhe me një, me një poezi të atyne, popullore, që më la shumë përshtypje, thot, njeriu me pallto të vjetër dhe pa lek në xhep, ai do jetë mësues ose poet. Dhe kjo më frymëzoi se si mbaj, për një herë përmendsh, po. me një lexim, po këtë e mbajta. Dhe thash kur e ka pas populli japonez këtë problematikë, ne sot e kemi, mësuesi, poeti, këto, vujnë, a janë shpirti i kombit. Shpirti i atdheut. Po, po. Dhe në po, këtë si, gjendje... Si ka thënë Konfuciu, do me thonë, edhe pse ka qenë pra mendimtar kinez, pesha e mësuesit dhe e qiellit nuk matet. Nuk matet, kjo është. Pastaj kaloj një mbramje me profesor Selajdin Saliun, ai ma i ri, po është i lexueshëm. Se tjetër nuk kishte njeri që mund të kishte lexuar haikun. Me mend e mora, takohemi, pimë një kafe, tu e bisedu, tu e bisedu, edhe ja nxora në shesh do haik që kishim bërë. Tash një frymëzim më ka marrë kështu. E mori, shiqoj, tha do ta bëj një libër, tha, me poezi tjera, tha, haikut japonez, përkthime në shqip. Atëherë thash, ky e paska pas ma herët. Do të thotë, nuk kam unë i vetmi, po, paska shyqyr që ka. Edhe tha, mos e ndal këtë punë. Tha, po e kam bë një libër tjetër, rrjedhave të letërsisë të është ta botoj. Lene, tha, ajo do bëhet. Do bëhet, ajo është gati, do bëhet. Kjo, kjo, tha, ideja, mbasi ke nis të mbaj. Edhe tamam, në dimër, një dimër, unë e shkrujta, 306 haik. Po ma shumë të që më gëzoj, bile një shkrim në Tiranë, e ka ngrejtur shumë dhe e ka vu në nivel e dytë mbarëkombëtar. I ka dhënë një peshën. Dhe ka shkrujt një shkrim i bukur, nuk e di me një revistë atje në, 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 në Shqipëri. Dhe kjo ma shumë më gëzoi fakti se edhe në Shqip, te haiku im doli fiks si në japonishte. 7, 5, 7, 5. 5, 7, 5. Se shkrujnë haik edhe anglezët edhe serbët po, edhe po, të po, tjerë edhe ne ndoshta ma vonë kemi nisur, të një 30 vite. Në atë klubin e haikut në Elbasan që u formu. Por, jo strikt, te ne doli asnjë shkronjë nuk më ka dalë ma pak ose ma shumë. Shumë interesante. Do të citoj një haik që mu më ka ngelur në mbamendje nga, nga koha e studimeve kur ligjëroshim. Uh, ishte një haik i trisht, uh, thot, jeta e bukur si vesë mëngjesi, por si vesë mëngjesi avullohet. E kupton, do të thonë është e bukur, por pa, e shkurt e dhe avullohet. Pa, aty është thellësia. Thellësia, po. Thellësia. Se bile njëni më pyeti, a e tha për shembull ke këtë haikun, mollë e bukur, krimbi në mes, gabim historik. E kam një haik që kështu. Po, po, po. E tani bota e molla e bukur. Po erdhe edhe sistemi komunist i bukur e me kushtetutë me të gjitha të mirat. Ama hi një krimb. Dhe prishet. Edhe prishet. Pra ka qenë gabim historik. Ishte Hava Adami në, në, në parajsë. Po u mashtrue djalli e krimbi i kuq edhe detyroi të, të hanë pemën e ndalume. Edhe u prish krejt ajo botë e mrekullueshme. Po. Ose me një familje vjen një nuse e keqe, fillim e bukur e mirë, edhe shti fesatin, prishet shtëpia. Pra, kjo ka një domethënie, ja me mija vjet mund të qarkullojnë me gjithë sistemet, me gjithë njerëzit. Dhe një haik e shpjegon... Një haik, prandaj japonezët shkojnë në, në shkurt, se s'kanë kohë shumë ato. Ato lexojnë shumë. Të u ikin zhurmëve. U ikin gjanave pak kote e të kështu. Profesor, keni botuar edhe vepra studimore mbi letërsinë për fëmijë, estetikën dhe poetikën e grave. Shqiptare në Maqedoni. Çfarë hapësire mendoni se zë ky dimension në studimet shqiptare sot? Kështu që unë kam qenë me vetëdije i përkushtuar në letërsinë dhe kulturën shqiptare në Maqedoni. Kam punuar edhe për Fishtën, po. edhe për shkrimtarë të tjerë, për Migjenin, filozofinë, absurdit, të gjitha, mirëpo, 90% e jam i orientuar në Maqedoni se këtu mungonte. Bile, bile, libri Ekskomunikimi kulturor dhe letrar te shqiptarët e Maqedonisë, Ajo ka qenë gati 97-ën, ka mbërrit të botohet në 99-ën. Besoj se është libri nga të parët shkencor në Maqedoni pas veprave të Alivishkos. Edhe ndonjë tjetër nëse ka mund di tretjen. Po kjo është që të nxjerrim, të nxjerrim sa më shumë atë të humburën, atë të heshturën, atë të ekskomunikume, se shteti ka dashtë të na ekskomunikojë edhe folklorin. Ne s'kemi pas të kështu institut folklorit. Të parët e kanë pas. Ne s'kemi pas institut letërsisë. Kanë, ato kanë pas, ne s'kemi pas universitet, ata kanë pas. Dhe më e keqja edhe që ato që kemi mund t'i krijojë populli, edhe ato i kanë ekskomuniku. Dhe i kanë mbulu pluhni harresës. I kanë mbulu, ato i kanë gjetë ashtu. Për shembull, mezi se kam gjetë unë disa vargje të poezisë së Sadodin Gjurës. Me një vend thotë, me, me penë dhe fletore përballë injorancës do të marshojmë. Se injorancën më të rrezikshme e shet populli, se injorancën lehtë e blen pushteti, se sa pushteti, pushtetit i dish, ma do, do të përgatitet disi. Kom shku një verë për dramën Lal Bajrami, në Strugë, në Durrës, në Gostivar, Ferizaj, Tetovë, andej, këndej, edhe e kam gjetë në Ohër. Te Shazi Hoxha, kolege e tij, se i ka ekskomuniku, i ka zhduk pushteti. Pa e si shoqe, si kolege pune, simpatin që ka pasur ndaj tij, edhe se i ka, e ka, e ka rujtur, edhe arrita të zbuloj, të ndriçoj këta. Edhe e botova. Ba ajo s'ma dha se ja kom dhanë, tha dikujt, ma herët, po s'e ka botu, po përmendi emna se... Një farë forme ka keqpërdor besimin. A, se nuk, emna nuk përmendi. Dy vetëve, bile njënit politikan, njënit kështu, edhe thash unë i botova, i rash në gjumë, ju botova, thash se unë do ta botoj. Se kishim edhe pjesë të dizertacionit, të të zhdukurat, të gjanat. Dhe arritëm dhe e botum. Pastaj edhe dasmën shqiptare, të e, e ndriçum, po të e njëjta, por ajo në fillim tha, do të rujmë tha se e kom punu me nxënësit, po kurse është vepra ime. Se përndryshe të di se se do të gjuru, sot të nuk, nuk të lanë, nuk të pengojnë. Pastaj një pjesë kom gjetë të fejesës në djep dramës, të një autorit Remzi Qoku, i cili si nxënës i tij ka lujt një rol në atë periudhë. Edhe ato pjesët i kemi mbledh, ça kemi mund, me mujt, do të thotë 4 vite. Jemi marrë me, me këto probleme. Profesor i nderum, jemi në kohën e pakohë, disa e thunë, disa e thunë kohë e arritjeve të mëdhaja teknologjike, në këtë kontekst, publicistika ka humbur peshën e vet në kohën digjitale, në arritjet teknologjike, e ka ndihmuar publicistikën shpërndarja e informacionit, qasja e njerëzve deri tek informacioni. Sot shembull shumë më lehtë mund të të gjindet një libër, një titull, një një tekst i cili na intereson, një informacion. Në në këtë kontekst si e shihni ju? Kjo kjo shikohet në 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 të dy anët. Njëna është ana e mirë se informacioni bëhet i shpejtë. Po. Dhe gjithë materialet e botës i ke aty. Çka të intereson mundesh të gjesh. Mirëpo nga ana tjetër, unë mendoj, sipas meje, njeriu bëhet mekanik. Bota shpirtërore e njeriut thahet, po them zhduket, po thahet. Njeriu mbetet një, një, një qenie kështu e ngurtë, pa përjetimin shpirtëror, pa angazhimin pak më të madh të, të, të arsyes, se të gatshme, nuk krijon vetë arsyen për gjanat që t'i kombinojë gjithandej. Pastaj ajo është shumë e lodhshme për shëndetin, ça kom lexu unë, informacioni, këto mobile, këto çfarë janë laptopa të ndryshëm, të janë veçanërisht për botën e rinisë, për sytë, për gjanat. Dhe në qoftë se njeriu nuk lexon ta ketë librin para vetes, ta ketë gazetën, të ketë ajo krijon edhe fjalor. Interakcioni. E, interakcion të ketë mes veti, të ketë një një ajo është kënaqësi e rush me vete. Ato e ruan tjetërkush. Ti i shkush ja marrësh dikujt tjetër që e ruan dikush. Ti duhet ta ruash tënden, ta kesh me vete, në xhep ta kesh librin. Kudo që të ndalesh, ta ngresh fjalorin, e pushojsh që këtu, pastaj vazhdojsh, ndalesh mendojsh, meditojsh, sepse njeriu humbën meditimin, mbetet i pashpirt. Edhe, edhe sot e shofni shkenca si mbramje, kur flen njeri ti duhet ndalesh dhe të meditojsh. Dhe ta krijosh të vish te meditimi deri te një gjë e bukur. Edhe atëherë ti të të zanë gjumi. Vish, vish, meditojsh, vish, të vish, edhe humbësh te bota e bukur. Se gjanat janë shumë të lodhshme në jetë, shumë problematike. Nëse një kohë uh, mendimtarët bënin ftesë për më shumë lexim, gjithsesi për më shumë qasje në informacion, sot sot është bërë trend që t'i ftojnë njerëzit që të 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 shkyçen nga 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 uh, aparaturat themi, nga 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 kompjutorët, nga telefonët dhe t'i japin më shumë rëndësi uh, at, atij lloj meditimi pra, atij bashkëbisedimi me veten po. dhe dhe njohjes së vetes. Profesor, për fund një pyetje uh, më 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 emocionale, do kisha thënë, më personale. Me tanë këtë trashëgimi uh, që keni në kontekst letrar, shkencor, pedagogjik, akademik. Si do të doni që të kujtohet emri juaj nga brezat e ardhshëm? Shiko, këtë do ta vendosin vetë ata. Por, ne, por një ide e keni. Unë mjafton ata të thonë vetëm falenderit që patëm një njeri i cili u kujdes për ndriçimin e kulturës shqiptare, për krijimin e kulturës shqiptare, për zhvillimin e letërsisë, të atdheut, frymën kombëtare në këtë drejtim. Mjafton mos na bëjnë me gisht, siç u bëhet disa... Unë besoj që ju jeni ndër të paktët të cilët keni trasu rrugën e gjeneratës së re, jeni ndër të paktët të cilët keni punuar me vetëmohim për të nxjerrë në dritë gjithë vlerat që kemi kombëtare, intelektuale, të këtyre shqiptarëve në këtë në këtë pjesë të Shqipërisë. Dhe besoj që uh, edhe ashtu do ju mbajnë mend uh, në të ardhmen e largët shpresoj. Uh, ju urojmë uh, shëndet, ju urojmë suksese dhe ju urojmë uh, vite uh, të gjata pune akademike, pasi që në një moshë të caktuar njeriu fillon dhe më shumë. mendon për trashëgiminë e vet. Edhe unë kam arritur të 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 harxhoj dekadën e 4 dhe të futem në dekadën e 5 të jetës time dhe shoh që ideja detyrimet që që i japim vetes fillojnë të ndryshojnë në mënyrën se si e perceptojmë dhe se si kërkojmë që bota të na njohë neve. Unë ju falenderoj në emër të ekipit të Almac Pressit për kohën që keni nda, për punën që keni bë gjatë gjithë kësaj kohe dhe ky lloj emisioni është një lloj një lloj një lloj falënderimi ndaj jush dhe ndaj gjithë atyre si ju që kanë qenë pjesë e një procesi shumë të rëndë historik për shqiptarët. Nëse rilindasit tanë kanë funksionuar në atë kohë që kanë qenë, unë besoj që nuk bëj gabim kur them që ju jeni edhe rilindasit e fundit, të cilët keni punuar për ta iluminu këtë pjesë të shoqërisë shqiptare, këtë pjesë të kombit shqiptar. Përmendëm të parët e kombit të cilët kanë janë vetësakrifiku për për të mirën e e arsimit dhe dhe ngritjes së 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 kësaj pjese të shqiptarëve. Andaj edhe një herë pa mos e zgjatur shumë, ju falenderoj shumë për kohën, për mundin dhe në emër të gjithë stafit ju urojmë vite të gjata jetë pune. Faleminderit shumë për ftesën dhe gjithmonë vetëm rilindja kombëtare përpara dhe në shpirë. Faleminderit, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Të dashur shikues të emisionit, gjegjësisht të podcastit Muhabete Kulture, deri në takimin e ardhshëm, mirupafshim.